Pra do flasim për një studio e cila është hapë për herë të parë në Kosovë dhe është e vetmja e cila ka të bëjë me edukimin para ortodontik, pra për në lidhje me shëndetin. Do të flasim më gjithësisht për programin e tyre dhe për mënyrat që ata përdorin në këtë edukim në studion e tyre. Me mua është përgjesi pra i këtij programi zoti Besnik Gashi. Përshëndetje zoti Gashi, faleminderit që jeni pjesë 10 live. Përshëndetje juve, faleminderit për mundësinë, është kënaqësi. Na tregoni të lutem për fillim, pra cili është programi i krejt kësaj dhe si ka ardhur deri te realizimi, si po realizohet, si po funksionon? Po në fakt, fillimisht më lejoni të them që Health Education Studio është një qendër për edukim shëndetësor me orientim në qendër paraortodontike dhe si e tillë është e para dhe e vetmja aktualisht në Kosovë dhe jo vetëm. Qendra jonë në aspektin bazik ofron edukimin paraortodontik përmes programeve shumë të veçanta lidhur me problemet funksionale dhe me problemet ortodontike, si dhe po ashtu ofron programin e trajtimit të hershëm ortodontik, po ashtu lidhur me problemet ortodontike të cilat më pas mund të manifestohen si probleme funksionale. Çka është pra edukimi paraortodontik që ta kuptojmë të gjithë? Po, atë do ta shpjegoja edhe në vim. Edukimi paraortodontik në aspektin e grup moshave sigurisht që ka të bëjë me edukimin që i përfshin moshat përafërsisht 9-14 vjeç dhe ka të bëjë me parandalimin e problemeve ortodontike, të cilat natyrisht të i kalojnë domenin e shëndetit oral dhe mbërrin deri tek benefitet e shumta shëndetësore që kanë për target regionin maksilofacial dhe mbërrin deri tek shkaktarët të cilët ja kufizojnë fëmijut shfrytëzimin e potencialit të tij gjenetik, respektivisht potencialit natyral të garantuar nga lindja. Vlen të përmendet, është esenciale në fakt të përmendet që sa i përket këtij programi ne gëzojmë përkrahjen dhe bashkëpunimin e ngushtë edhe të dentistit doktor Gjeladin Ujkanit. Ndërsa sa i përket programit bazë, vlen të theksohet që programi bazohet në dy shtylla kryesore, pra si që tha dhe më herët, edukimi para ortodontik si dhe trajtimi i hershëm ortodontik. Në qoftë se i referohemi fillimisht edukimit para ortodontik, sigurisht që edukimi para ortodontik në radhë të parë ka për qëllim maksimalizimin e efikasitetit të trajtimit, si dhe ka për qëllim po ashtu të mbaj motivimin konstant të fëmijut, pra të pacientit, për gjatë tërë periudhës së trajtimit. Mirë po, pjesa inovative e edukimit në studion tonë është ajo pakoja e ushtrimeve inovative, ushtrimeve unike, të cilat deri më tani nuk janë praktikuar në vendin tonë. Programi paraortodontik të cilin e ofron qendra jonë për edukim shëndetësor është një program i jashtëzakonshëm për nga rëndësia dhe unik për nga noviteti. Si që isha duke thënë pak më përpara, dy shtyllat kryesore të programit tonë paraortodontik të cilin e ofron qendra jonë, pra është edukimi paraortodontik si dhe trajtimi i hershëm ortodontik apo e ashtu quajtura ortodoncia e hershme, e cila më në fund tashmë është e mundur, pra është një realitet në vendin tonë, madje edhe me prioritet. Vlen të theksohet po ashtu që nga programi bazë i studios tonë për edukim shëndetësor derivon programi pediatrik si dhe programi i terapisë të folurit, programe këto të cilat po ashtu reflektoj një qasje inovative të pa praktikuar deri më tani. Gjithashtu nga programi bazë i studios tonë buron, them ashtu, edhe një pako shumë specifike e trajtimit që ka të bëj me trajtimin e gërhitjes, si problem global dhe gjithashtu vetëm problem social. Vetëm të këfëmijës, digashi, apo të këtë personat? Absolutisht jo, nuk ka limit apo kufizim moshe, jemi duke folur për një... Për gjitha moshe. Për programin e trajtimit që i përfshin fëmijët, madje qysh nga lindja, përshkak se një nga sloganet tona është që parandalimi duhet të filloj me njerë pas lindjes, prandaj edhe potencova programin pediatrik që është derivati i programit bazë të qendrës tonë.
Ndërsa në kuadrë të pakos që isha duke shpalosur, një pakos shumë specifike dhe speciale ofron trajtimin e gërhitjes, trajtimin e bruksizmit, respektive shtrëngimin e pavullnetshëm të dhëmbëve dhe një trajtim jashtëzakonisht inovativ që deri më tani, madje edhe në shtetet e Evropës perëndimore, është një lloj misteri, modaliteti korrekt i trajtimit që ka të bëjë me eliminimin e presionit nga nyja temporomandibulare, për audiencën e gjërë, për ta sqaruar çka është kjo, nyja temporomandibulare është një nga nyjet më aktive në tërë sistemin skeletor të njerëzit dhe ndodhet në pikë bashkimin e kockës temporale të kafkës me nofullën e poshtme, përkatësisht me mandibullën. Kjo nyje është një nga më aktivet në sistemin skeletor për shkak se sarë që personi flet, gëlltitet apo kafshon, kjo nyje aktivizohet. Trajtimi paraortodontik në qendrën tonë fillon dhe konsiston në korrigjimin e të ashtu quajturave shpërhit të dëmshme orale dhe prioritet në këtë grup të këtyre shpërhive të dëmshme sigurisht që është frymarrja orale apo gjumi me gojë hapur, mandej është pozicioni dhe orientimi i gabuar i gjuhës, si dhe gëlltitja e gabuar, fokusi bie tek rasti i gëlltitjes reverse. Këto tri shpërhit të dëmshme orale gjatë viteve në vazhdim, do të thotë gjatë fëmijërisë së hershme apo rinisë së hershme dhe gjatë moshave tjera të pjekurisë, sigurisht që manifestohen me probleme funksionale, posaçërisht edhe me probleme ortodontike. Duke filluar me mos zhvillimin e drejtë të nofullave, mos zhvillimin simetrik dhe të drejtë të fytyrës, maloklusionin, që për audiencën e gjerë, maloklusioni është kafshimi i gabuar, apo ai disproporcioni i nofullave me rastin e bashkimit të harqeve. Po ashtu, pasojat mbërrin deri tek ai nivel sa që fëmijut i pamundsohet të shfrytëzoj madje edhe potencialin e vetë të garantuar nga lindja, pra potencialin gjenetik që ka në ADN-n e ti. Nëse shkurtimisht i elaborojmë këto tri shpërhit të dëmshme orale, për shkak se konsideroj që njerëzit ka nevoj ta din rrezikun nga këto shpërhit të dëmshme, nëse filloj me frymarrjen orale, apo frymarrjen me gojë, natyrisht që pasojat janë shumë dimensionale. Kur fëmiu fle me gojë hapur, gjua e tij do të zbresë nga pjesa e sipërme dhe për pasoj do të fillojë të spostohet nofulla e tij e poshtme, prapa dhe poshtë, duke pamundsuar natyrisht edhe pozicionimin natyral dhe të drejtë të dhëmbëve. Ndërsa po ashtu, si pasoj e pozicionimit të ullë të gjuhës, e cila është pasoj e frymarrjes me gojë, natyrisht që nofulla e sipërme do të mbetet pa mbështetje gjatë zhvillimit të saj. Në radhë parë, ajo që ka bën programi jonë, do të thotë bukvalisht kështu, është eliminimi i biberonit nga aplikimi, për shkak se një nga sloganet tona është që parandalimi apo programi para ortodontik duhet të filloj së praktikuari me njëherë pas lindjes, qysh në javët e para. Eliminimi i biberonit për shkak se dim që shumë prindër në mënyrë të pakontrolluar preferojnë të ushqyerit me shishe dhe ajo çka është më e keqe për fëmijën e tyre dhe aplikimi i biberonit, veçanërisht gjatë gjumit, kur dihet që gjatë gjumit lirohet edhe hormoni i rritjes. Çfarë bën programi ju në këtë kontekst është që ka zëvendësuesin e biberonit, ta quaj zëvendësues në kuptimin e, më thojzat, mashtrimit të bebës, mirë po në aspektin e parandalimit dhe në aspektin e shëndetësor është një mrekullin vete, për shkak se jo vetëm që zëvendëson biberonin si lodër, si objekt, mirë po ja mundëson fëmijut që bebës në fakt në këtë rast që të tajon përshtym më shumë në mënyrë që të ullë shkallën e irit timit me rastin e daljes së dhëmbëve të parë që ndodh gjatë periudhës 4 deri në 6 muaj. Pastaj ja edukon gjuhën. Hera e parë do thotë që diçka e tillë po ofrohet, mirë po nuk është fokusi im këtu tek produkti, fokusi është tek edukimi. Për shkak se po flasim për një bebe dhe nuk është e lehtë t'rregohet atis që duhet përdoret diçka shumë e nevojshme për të dhe për familjen e tij. Mirë po ideja është tek edukimi social në këtë rast që ai objekt për cilin po flasim, ai aplikator, ti vendoset aty në mesin e lodrave, do të thotë që ai ta zgjedh atë vetë, edhe pastaj natyrisht që benefitet do t'i ketë në mënyrë të palimituar, për shkak se po flasim për një seriozitet shumë të ashpër, ta quaj, të pasojave,
të cilat gjatë fëmijërisë së hershme mund të ashpërsohen edhe më shumë, të përshkallëzohen dhe të prodhojnë shumë probleme të caktuara shëndetësore, veçanërisht ortodontike. Prandaj ideja tek programi pediatrik, me qenë se ekspostuam pak temën, ka të bëjë me edukimin e sistemit skeletor të nofullave, edukimin e muskulaturës së gjuhës, mandej uljen e shkallës së iritimit me rastin e daljes së dhëmbëve të parë, si dhe natyrisht në këtë formë do t'i eliminohen edhe shkaktarët që do t'ja mundsonin më vonë, apo më mirë të themi t'ja shkaktonin frymarrjen me gojë, që pastaj është një hallk në vete e pasojave me manifestime shumë të rrezikshme. Frymarrja me gojë është shperhia e parë të cilën duhet ta korrigjojmë, për shkak se frymarrja me gojë i paraprin frymarrjes orale kronike, e cila më vonë shkakton edhe frymarrjen jo funksionale, e cila si problem do të thotë manifestohet dhe reflekton pasoja të shumta, siç janë gërhitja, bajamet dhe adenoidet e zmadhuara, pastaj mungesa e vëmendjes, përkatësisht pamundësia e koncentrimit, mandej mos zhvillimi i drejtë i nofullave dhe i fytyrës, si dhe shumë pasoja tjera me impakt drejt për drejt në zhvillimin e regionit kraniofacial. Mirë, Zoti Gashi, sepse sigurisht programi është shumë i gjerë dhe nuk kemi mundësi që ta shpalosim të tërin, por na tregu pak se si mund t'i marrin qytetarët këto shërbime. Pra kjo besoj që është shumë e rëndësishme për ata që po na ndjekin, ku duhet të drejtohen ata, si mund t'i marrin këto shërbime, si realizohen pra këto shërbime nga ana juaj. Të gjithë ata që natyrisht duan të jetë i thrasin mendjes, të parandalojnë dhe të trajtojnë problemet të caktuara, sigurisht që duhet të vizitojnë qendrën tonë, Health Education Studio, dhe natyrisht aty do t'ju bëhet fillimisht prezantimi i përgjithshëm i tërë programit për cilin po flasim, dhe natyrisht mandej rastet janë relative dhe secili do ta gjen veten varësisht nga shtrirja e simptomatologjisë dhe natyrisht nga ajo se çka ofron qendra jonë. Sigurisht që me vizitën e parë, do thotë natyrisht do t'i prezantohet, nëse po flasim për fëmijë, do thotë veçanërisht nën moshën 12 vjeçare, sigurisht që atyre do t'ju shpjegohet fillimisht programi i edukimit, për shkak se trajtimi pa edukim për këto grup mosha, fakt jo vetëm se është i pamundur, por është nuk do të jep edhe rezultatet e pritura, për shkak se jemi të folë për një proces i cili zgjat nga 1 deri në 2 vjet. Natyrisht që duhet motivim shumë i madh, motivim konstant dhe një bashkëpunim i ngushtë mes prindit, mes nesh dhe natyrisht dhe fëmijut. I inkurajoj të gjithë prindrit, për shkak se ata mund të jenë natyrisht pacient potencial vetvetiu, dhe sigurisht që edhe fëmiu i tyre do të ketë shumë nevojë së paku prej njërën nga pikat e tërë këtij programi kaq të jashtëzakonshëm. Si është prit, Zoti Gashi, krejt kjo në Kosovë, pra që është hera e parë dhe është studio e vetme e këtij lloji? Sigurisht. Më lejoni të them që ne natyrisht, duke pasur parasysh që jemi në fazën them ashtu startuese, në kuptimin që është një ofertë shumë inovative dhe natyrisht që njerëzit fillimisht po kanë nevojë të njoftohen me ekzistencën e problemeve të caktuara, të cilat për fat keq deri më tani nuk janë adresuar nga profesionistët e fushës. Fatkeqësia më e madhe është që aktorët e caktuar të fushave që ndërlidhen me programin ton, natyrisht që kanë treguar një neglizhencë dhe nuk e kanë ofruar, shumica prej tyre natyrisht nuk e kanë ofruar atë bisedën profesionale, ta quaj ashtu, që është një lloj edukimi në mënyrë që prindit spaku të jenë adresuar problemet e caktuara. Aspekti tjetër të programit tonë, që CEKA është edhe programi për terapinë të folurit, natyrisht që deri më tani programet logopedike në vendin tonë, mendoj se kanë qenë shumë të mangëta, mbase jo për fajin e profesionistëve që të kësaj lëmije, mirë po për shkak të mungesës së them ashtu të pakove unike, sikur kjo që ne e ofrojmë, për shkak se evitimi apo trajtimi i problemit të folurit, apo problemeve me artikulim dhe problemeve të ngjashme me terapinë të folurit, natyrisht nuk mund të zgjidhen përderisa nuk veprojmë në muskulaturën, derisa nuk i forcojmë dhe derisa nuk veprojmë në koordinimin e muskujve të cilët janë të angazhuar për të folur. Kështu që ajo çka ne ofrojmë është një qasje e re në muskulaturën e të folurit, që ka të bëjë në vijat trasha me
me forcimin dhe me koordinimin e muskulaturës të folurit në mënyrë që, që pengesat mekanike të eliminohen në fëmijët me rastin e artikulimit. Duhet ju pyes edhe për fund zoti Gashi, sa kemi kulturë në këtë aspekt si, si shoqëri pra, në kujdesin e shëndetit paraortodontik? Po, duke, duke ju referuar asaj që e ceka pak më herët që deri më tani profesionistët e fushave që ndërlidhen me, me këtë pako të programit tonë, sigurisht që niveli kulturës është i kënaqshëm, duke ju referuar pikrisht asaj që thash që akterët e caktuar të fushës nuk e kanë ofruar, do të thotë nuk e kanë bërë një as hapin ndoshta më të vogël që ta, ta ngrisin shkallën e vetëdijimit dhe t'u tregojnë prindërve në radhë parë që fëmiu i tyre i ka këto probleme dhe të cilat mund të zgjidhen, në fakt mund të parandalohen apo mund të trajtohen përmes trajtimit të hershëm paraortodontik. Dhe veçanërisht do të thot për faktin që në, në vendin tonë prindërit fëmijët e të cilëve kanë, kanë pasur dhe kanë probleme me të folur, mandej prindërit që do të thot nuk kanë qenë as pak të, të informuar për rrezikun nga, nga biberoni. Mirë po, minimumi i edukimit dhe i trajtimit, pavarësisht do të thot gamës së simptomeve, është një vit si periudhë, ndërsa maksimumi është do të thot periudha dyvjeçare. Dhe natyrisht kjo, kjo është ajo që nuk mund të realizohet pa qenë funksional ai trinomi apo trekëndshi i bashkëpunimit mes prindit, mes qendrës tonë dhe fëmijut natyrisht. A janë të themi të përballueshme si kosto këto shërbime për standardin tonë? Unë mendoj që janë plotësisht të, të përballueshme, është në krahasim me, me benefitet dhe me, do të thotë, me problemet nga të cilat shpëton fëmiu i caktuar dhe të cilat i trajton me shumë lehtësi, sepse mos harroni po flasim për një zgjidhje natyrale, do të thotë për rezultate të përhershme. Programi është shumë i gjerë, në, në benefitet që dalin nga ky program shumë të rinj sot i kërkojnë në, në zgjidhje tjera mekanike, do të thotë për qëllime estetike dhe të cilat e ofrojnë një zgjidhje jashtëzakonisht të, të përkohshme, me rezultate të përkohshme dhe shkurt. Afat shkurtër për, për shkak se nuk veprohet në muskuj intraoral. Do të thotë përparësia e programit tonë dhe pse e bën këtë program me, do të thotë pse ofron ky program zgjidhje natyrale me rezultate të përhershme për shkak se ne veprojmë në muskuj intraoral që deri më tani asnjë program i edukimit dhe trajtimit shëndetësor nuk e ka ofruar këtë çësje direkt në muskulaturën intraorale dhe mandej edhe orofaciale. Ajo është sa i përket kostos, është një kosto jashtëzakonisht modeste, jo vetëm duke krahasuar me benefitet që i përfitojnë, mirëpo edhe duke i krahasuar me shërbime tjera shëndetësore, të cilat në këtë kontekst kisha me ndërlidh kanë vetëm qëllim estetik dhe as pak do të thotë shëndetësor, për shkak se kjo që ka po flasim nuk ka të bëj me, do të thot, me diçka dytësore apo tretësore, por është, jo vetëm që është primare, por unë mendoj që është edhe urgjente. Pra, të gjithë ata qytetarë që janë të interesuar të drejtohen tek ju, mund t'ju gjejnë në studion tuaj në Prishtinë, është studio, apo jo? Po, sigurisht, studio jonë është qyshtet ceka dhe krejt në fillim, është qendra e parë dhe vetëmi aktualisht para ortodontike në Kosovë dhe jo vetëm, dhe ndodhemi me sili në, në Prishtinë. Dhe faktikisht e përfaqësojmë një, një program që është jashtëzakonisht i nevojshëm për, për të gjitha moshat, për shkak se po flasim për një shtrirje simptomatologjike që, që gjenë zgjidhje tek ne pa limit moshe. Mirë, zoti Gashi, ju falenderoj shumë për kohën tuaj. E di që nuk arritëm ndoshta ta shpalosim në tërësi programin, por do të kemi raste të tjera. Faleminderit dhe ju uroj punë të mbarë në këtë iniciativë të jashtëzakonshme që keni marrë. Faleminderit shumë për mundësinë. Sigurisht që nuk është përshkuar i tër trajektoria që e kalon programi jonë si edukim dhe si trajtim, por sidoqoftë jashtëzakonisht faleminderit për mundësinë.